deri për skuqur u zhduk matan largësive mbi kreshtat e flagëve në përshi. Matan largësive u zhduke për flakur çamria dhe të gjitha rrugët tona stërgjëshore. Në kulotët e braktisura kulosin rufet, ullishtet e pavjelura gjëmojnë si dalë në përbregore. Dhe kudo, do ka qame mbuluar nga red, rënkon e mbytun në gjak e lot, e mbetur shkret, e mirë, pasot. Na e tregojnë drejtimin plumbat që vërshëllejnë në rësirë, na e ndryshojnë rrugën flakët që gjithë tokën kanë përpirë. Pas shpinave tona, për plas tufani dyrë të shkallmurë të shtëpive, dhe rrugët zgjaten e zgjaten në veri. Ne, popull muhaxhir, ecim në përshi, lam lamir, shamir.